Ai nuk është i interesuar në rikthimin e serbëve në institucionet të Republikës së Kosovës. Qiqi duhet të atëtojnë një në përgjithmonë se Kosova është në sotan, vendet i pavarë për institucionet e legjitime demokratike të cilat marrin vendet për të gjithë situatet e Kosovës dhe për gjithë të territorin e Kosovës. Që kërkesat e presidentit të një shtetit të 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 në prioritet interesat e qytetarëve, por vetëm interesat të stabilizuese të shtetit, nuk kanë asnjë rëndësi për Kosovën. Për motive, unë jam e bindur që presidenti serb nuk është i interesuar që të realizohen ato që ai i paraqiti si kërkesa, sepse ai nuk është i interesuar në rikthimin e serbëve në institucionet e Republikës së Kosovës. Unë jam e bindur që kur Vučići flet për rikthim të serbëve në polici, në gjyqësi, në parlamentet e tjera, ai në fakt po i prezenton këto vetëm si fjalë e si retorik për ta hequr vëmendjen e botës demokratike nga ajo çfarë po ngjan në të vërtetë, që janë përpjekjet e ti, të qeverisë të ti, të ushtrisë të ti, në trajnimin e vazhdueshëm të forcave paramilitare, të cilat kanë qëllim vetëm dhunën. Në asnjë moment unë nuk e besoj që Vučići është i interesuar që serbët të kthehen në institucione. Kjo nuk do të thotë që ne si institucionet Kosovës mos të punojmë afër me të gjithë qytetarët të antënacionalitetit serb, në mënyrë që në përputhje me procedurat e ligjshme, ata të jenë prezent në të gjitha institucionet e Republikës së Kosovës, gjë e cila ju takon edhe me kushtetut, edhe me ligjet që kanë dalë nga PKI-ja aktisarit.